E do, po du me pyt diçka. Cili është momenti më i gëzueshëm për juve në karrierë? Mbajnë mend dikon para 20 viteve, 3 pikëshin sekond fundit, nuk e dija kundër Mabeteksit apo Pejës, sepse të shënu. Po, ajo kon kundër Mabeteksit. Mabeteksit. Si ka qenë ndjesia, sepse ai 3 pikëshë ka sill fitoren, edhe ka qenë ai momenti më i gëzueshëm karrierën tënde, se mbajnë mend sigurisht. Po, sigurisht, e ki shumë momente, po për ne kemi shumë momente, kështu që kemi fituar titujt apo votën, por ky bashkë ky moment ka qenë shumë zdi, është veçantë për mua, po vetëm se ishim domethënë na letor Prishtinës kishim kaq lodhun se kemi pas gjysmë finale shumë vështirë. A kemi lut me pen, po më duket ajo se sakt nuk kuj me dit, por na ka rotani Mabeteksin finale. Po. Edhe na ishim të udhëheqë atë kjo 2-0, 2-1, se më kujtohet bashmirë, se edhe ka shlo dhe mishim sa shkjo duf me dhe maksimumin, se tani unë e konshëto gjithë të lira, më kujtohet shumë mirë, sala ka qenë për një me stërmbushur, veç në shtifozën tavan që s'kanë hyka, në bukop. Tani kom shtu gjithë të lira të pare në kom dhonë, dyti në kom huqë. Dhe ke një pikë për ta, një pikë a dy pikë, që tash, që e, shë e më kam përzi edhe më. Nëse nuk a bojë, dy kanë qenë. Dy pikë. Se s'ka kry punë as dy pikë. Pik, po, edhe tani unë e huqëa, por Damon Fornin që ka qenë letohë në pozitin 4 që ka lutin Amerikan, e ka kop topin në solë. E unë e më tërheqë ka 3 pikësh, edhe veç që kom bo Forri, Damon, veç ma ka gjujtë, dhe me donë, qyshëm ku morë topin, kom shëtu, dhe me thonë që unë e qëtash radio në televizion, në shto mikë shqipo të shëtu. Jemi me kamera, shtu qëshirë. Po, oke, edhe ka këcy aje një letor Amerikan me bloku, por shumë do me thonë e kom gjutë me që po do me napë me parabolve dhe sekund fundi veç ka i puf. Merë jetë, pa e shtu në qëtu. Edhe më përni me ka qenë... Edhe me qenë si imi të kjo pjesë e historive të ndryshme, po du me ma kujtutini gjithka interesonde që ka ndodhë me Rilskin. Rilskin e Bulgaris, kër keni fituar Balkan Ligën vitin 2015, e kemi po se intregu shumë nacionalista ta dhe ka pos rëfyre të në kohën. Për që shka qenë e ndjësia kër e keni fitu finale në midis Bulgaris, Balkan Ligë? Qërë, ti lojnë e pare kemi pos në Prishtinë, ne kemi prish shumë mirë. Na kemi mujt një pikë diferencë. Ata janë qenë domethënë ata janë kontë përgatitur, ata janë kontë përgatitur që do të na mujnë, apo kupton, që do të fitojnë lojën edhe se këtu tha një pikë na kemi mujt, ata po mendojnë që kemi na mujt. Atë çish është tash, si musafir një pikë me na mujt, ata atje kanë me shkel, apo kupton, kanë pas letor të mirë. Rilski, kam atëherë po më duket që ka qenë kampioni i Bulgarisë 2015 në 2015 po. Edhe po na ishin kaq domethënë mobilizuar se kemi pas shumë lojtarë të mirë, atëherë ka luajt Mavunga, Huls, Cole, ka luajt ky Edin Bavçi që ka Dardoni, unë kemi pas domethënë Koza, domethënë lojtarë të mirë, edhe jemi kënd shumë të përgatitur, atëherë ka qenë trajneri ky Ilija